Ukraina duhet të siguroj të gjitha armët që i nevojiten për ta fituar luftën, kështu shpres sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, ndërsa ministrat e mbrojtjes të shteteve aleate u mblodhën në Bruksel për të diskutuar se si të furnizojnë Ukrainën me më shumë armatime dhe municione, teksa Rusia bëhet gati për një ofensivë të re madhore. Next week we Javën e ardhshme shënojmë një vjetorin e kësaj lufte të tmerrshme në Ukrainë. Dhe nuk shohim asnjë sinjal se presidenti Putin po përgatitet për paqe. Po shohim të kundërtën. Ai po përgatitet për më shumë luftë, për një ofensivë dhe sulme të reja. Sipas shefit të NATO-s, përdorimi nga Ukraina i municioneve në luftën kundër Rusisë po e tejkalon ritmin e furnizimeve dhe aleanca duhet të rrisë prodhimin për të plotësuar nevojat e Kievit. Megjithatë, ai theksoi se avionët luftarak nuk janë urgjent dhe se duhet të fokusoheshin tek dërgimi i tankeve. Edhe sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin tha se Ukraina ka nevoja urgjente ushtarake në këtë moment vendimtar të luftës, dhe se aleatët duhet të bëjnë më shumë për ta ndihmuar vendin. Ukraina ka nevojë urgjente për të përballuar këtë moment vendimtar të luftës. Kremlini po shpreson që ne të lodhemi, por një vit pas luftës jemi më të bashkuar se kurrë. Me unitet dhe urgjencë do t'i ofrojmë sërish Ukrainës mbështetjen që i kemi premtuar. Teksa paralajmërohet se ofensiva e re madhore e Rusisë në Ukrainën lindore tashmë ka nisur, Kievi kërkon dëshpërimisht avion lufte dhe raketa me rreze të gjatë. Por sipas Politikos, administrata e presidentit Biden ka informuar autoritetet ukrainase se nuk mund t'i furnizojnë me raketa me rreze të gjatë. Kremlini sa kaq tha në një reagim të fundit se NATO po tregonte çdo ditë armiqësinë e tij ndaj Rusisë dhe se po përfshihet gjithmonë më shumë në konflikt.